Nel dita. Nel dita non qualcosa, nel scooter. Nel dita non rasciano, dita. Mi è sedzei. Poi tu vorrò, no? Io e ni paglioca, eh? No, paglioca, io mo. Tu sei una raida, ma paglioca, ma... A te si abuna. Io che ne ni motor t'fume, eh? Un po' motor t'fume, eh? Come? Si, si, dammi? Cile, si lieta. Si lieta? Eh. E beh? E beh... Sho dhe thosh është në faka jeme, adin. E kam pas onër që është në rini. Onër? Po mos e ke pas gjëndër, ma? Ja, vetën onër, vetën onër. A ke onër, e? Pa, vetën onër. Zemë në cëtë, së pas kam e slek me vete, kam këtë klubin shok për këtë zëjtu, për shkëm të klubi, pa. Edhe për këtë zëjmë për që jetë, që jetë, në zëmë, e? Aja, e ka të mosh, nuk është për ty. Ja, më s'ka gjëmë. Aja, arxën vajqëm. Por nuk ka gjëmë, por nuk ka gjëmë, që arxën vajqëm, nuk brish punë mu. Nuk brish punë? Ja. Pa ti si a puna grave në mosh. Si puna guzhinetave. I kanë maluar të punë, s'ma kanë maluar. Po ti s'ka për gjëmë, vejdojnë unë të. Kine vëdojnë, e? Njëa, ka ti në dërë. Unë nuk shok një, unë më lezëtë që nuk shok një. Të rovë, që nuk bëjë brëllë, për? Të rovë? Për që këllama, ai piktori, djani, rje, ka shkru, të rovë. Pa e ka shkru me kuptim për të rovë. A si, pa si? Se të rovë të ahinë familje qefëm e. Pa shka të ashtë me thanë që jatë qefëm. Pa si, pa si, pa si. Si e ka Eminem? Eminem nuk e di. Se unë e thërës që thmonë, e mërë pjalli i ri. Pa ku ashe, po ku gjithë? Aja në Sanon, që është një feju, ku a shku në Sanon, tje. Pa shku në Sanon. Pa shku në Sanon. Pa shku në Sanon, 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 p